Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sinoptikani zbulon kthesen në motit në 15 ditëshin e fundit të gushtit. Si do të jenë temperaturat në javët në vijim? Ndërkohë që dy ditët e fundit moti në vendin tonë ka pasur luhatje me reshje shiu dhe vranësira, duke prishur edhe planet atyre që kanë zgjedhur të pushojnë këto ditë gushti, ka dhe nga ata që pushimet i kanë lënë në 15 ditëshin e fundit. Por si do të jenë temperaturat në këtë periudhë që përkon me pikun e sezonit turistik? Sipas sinoptikanit të Meteoalb Hakil Osmani, duke nisur nga e diela pas dite, moti do të ketë përmirësime. Sipas tij, 15 ditë i dytë i gushtit do të karakterizohet nga temperatura të favorshme, ndërsa temperaturat do të shkojnë deri në 30 gradë Celsius. Duke filluar nga kjo fundjavë, vendi ynë do të jetë në ndikimin e vranësirave, duke sjellë edhe reshje shiu. Para ditën e së dielës presim kushte të mira të motit. Nga dita e hënë dhe 15 ditën e dytë kemi dominim të diellit, por edhe në disa momente dhe vranësira. Ka pasur ndryshime të temperaturave. Nga dita e hënë dhe në vijim, temperaturat e ajrit do të jenë në favor të pushuesve. Mbeten në orët e mesditës së ditës së diel vranësira lokale. Temperaturat maksimale do të zbresin deri në 30 gradë Celsius, ka thënë Osmani në një lidhje televizive. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.